e marim nga djelza Daka. Mirë më njësi, djelza. Mirë më njësi. Mirë se mirë dhe. Mirë se gjeta. Si gjithmonë është knaci me njës ditën me ty. Gjithashtu si edhe me ty edhe me juve. Me juve të gjithë së bashku. Si ke njës ditën sot, Kaltrin? Mirë, mirë, së është kjaqë. Në pritje jemi... Pritjet motit mirë. Në pritjet motit mirë, do rejzet, djelet, bilet, më nxesë, kështu kur po zgjohi me rrugës të ward. Me na e pak energji që me u zgju ma letë. Po, besoj që do t'i vije fundi këtyre ditëve të erta. Shpresojmë që po. Ditë të erta. Atëherë po vazhdoj me parashikimin e motit. Dita e sot me në vendin ton do t'jetë kryesisht me vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj Gjakova me 11 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do të jetë në Prizren me 20 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në Kosovë do të jetë kryesisht me vranësira, ndërsa gjatë pas ditës pritet të ketë dërreshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj Gjilani me 10 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do të jetë në Prizren me 22 gradë Celsius. E tani dhe të vazhdojmë pak në Shqipëri, ku dhe të kemi mot kryesisht me këthjelime. Temperaturën minimale dhe mbaj Korça me 9 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia dhe të jetë në Berat me 25 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në Shqipëri do t'jetë kryesisht me mot të këthjellët dhe me temperatura konstante. Temperaturën minimale do e mbaj Korça me 8 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do t'jetë në Gjirokastër me 24 gradë Celsius. E tani du të vazhdojmë pak tek Maqedonia e Veriut, ku do të kemi kryesisht mot me vranësirat të dendura. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 9 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do t'jetë në Shkup me 21 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në Maqedoni do t'jetë kryesisht me reshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Struga me 7 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do t'jetë në Shkup me 20 gradë Celsius. E tani do të vazhdojmë pak tek Evropa, ku do të kemi mot kryesisht me vranësira dhe me reshje të shiut, ndërsa pjesa tjetër kontinenti do të jetë kryesisht me mot të nxehtë. Temperaturën minimale do e mbaj Stambolli me 6 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do të jetë në Athinë me 25 gradë Celsius. E një motin gjajshëm pritë të mbizetroj edhe ditën e nesërme në kontinentin e Evropës, ku temperaturën minimale do e mbaj Moska me 9 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalia do të jetë në Madrid me 21 gradë Celsius. Atëherë, Kaltrina, ka që kisha për parashikimin e motit në Kosovë, rajon dhe më gjerë. Falim dhe shumë djelza. E ne do të shihemi për sili nesër me lajme të mira.